Këna e që dorën ti. Unë e kom lënë familjen për ty, e ti e që dorën. Po. A je normal? Ne do të mobilizohemi. Ne do të mobilizohemi, qysh jena mobilizuar në 81-ën, prapë do të mobilizohemi. Edhe ne si jem të interesu me denu kërkon. Ne dojmë me kthy besimin tek njerëzit. Edhe ata që i ushqehen. Ne kërkojmë që me ditjet mos mi marrë këta. Mos mi marrë me ditjet. Se ato janë paret e pensionerave, ato janë paret e ilaçeve të fëmijëve. Edhe që se ju nuk e përcillni mesazhin, jeni bashk veprimtar të atyne që ja u pinë gjakun juve. E di që jeni bllokun pej pronarëve të juve. Unë gjak për këtë vend. Unë e pej të alternitës ju më angazhu një temi komunjoni. Pa dhe tjetë vllaj, dhe tjetë, kush do dhe tjetë vllaj? Ne kemë sakrifiku pej të alternitës. Dhe të alternitën, celulat e para të gjykës janë formu atje. Edhe Okej. Ne veç po ju thojmë që ky popull duhet vetësim, edhe më njerëz që kanë kontribut duhet mi respektu. Kërkoni përgjegjësi për njerëzve konkret. Po mirë dhe na je ty, ty qa po që dorën, vëlla? Për çka pe që dorën? Për çka pe që dorën, vëlla? Për çka pe që dorën? Ku na i thu ti atina që ai që ka kontribut 30 vjet ti ja që dorën? Pse e që dorën ti? Pse e që dorën? Pse e që dorën? Pse e që dorën? Ku na e që dorën ti? Unë e kom lënë familjen për ty, e ti e që dorën? Po. A je normal?